Usë mëse dhe gjumi për menimeve, po më kanë lallë, kam kryu shumë sfida dhe unë jetë. Po pres si ndodhi dhe Dalit. Tash s'kom më nerva, jam lallë. Jam lallë psikologikisht të luftu të ashu edhe du me shiu i qikë, se si dijet sa o dy një liku, ku e dim në sa jetë kena. Edhe sa kena energji tash, që edhe me dalë, edhe me kështu se. I moment pastaj larkë qoftë inshallah se kena, për rëpë gjallë jena. Çdo gjë më ndodhi. Për ne kam dhe këtë konceptin që hajde t'ja kalojmë mirë, ose hajde t'ja kalojmë qetë, se si dihet. Se edhe kam hum njerëz, për shembull. Edhe kam thënë, qa morën me vete, asnjë gjë, vetëm kujtimet, vetëm rastet e mira. Kur kemë, masane edhe njerëzit bëhen pishmon, ose se kalova mirë. Po mrapa s'bosh do të pishmon, puna është paktën kur ke qenë, t'kesh sa eksperiencat bukura, sa kujtimet mira, kujtimet qeta, që edhe kur i kujtoj njerëzit mrapa, mas nej t'kesh qa kujtosh. Po, zgjedhja është mas nej. E unë jam i sigur që edhe ato që janë ndryshe, edhe ato e vujnë, bile e vujnë më shumë. Se s'është kualitet jeta, lale, troq mohabeti, momenti që diçka të fut angth, ose stres, unë mundohem ta largoj. Unë se kam arrit akoma, thome. Sepse ta shkatron organizmin, shkatron organet, përthehet në smunje. Pa. Dhe jashtë kjo gjë ekziston sepse njerëzit i din limitet e veta. Shumica se, jo të gjithë. Kuptohet. Po shumica e din limitet e veta, unë u çudit çfarë thosha unë, shtu në djelë si s'dalin ta më vlla. Aty kishin punu gjithë javën, rrishin në shtëpi, o rrishin te baqa, bëshin një barbecue, o rrishin mre në shtëpi u qetësoshin, shifshin një film, diskutoshin, ftoshin miq ke shtëpia, domethënë jetë. Ka të bëjë me kualitetin e jetës pra. Edhe me të gjitha, janë të gjitha elementet që bëjnë këtë qetësinë, a ke zgjedhur ti personin që po kalon jetën ose momentin? Ajo është pastaj. A do ti vërtet të jesh në... Po jo, po këto ndikojnë, a do ti të rish në shtëpi pastaj? Se unë për shumë... shtëpi gjithkohë, më shko në një park, shko në një... Në sensin, unë njoh shumë njerëz që thonë, fatkeqësisht thonë, po jam që do kthehem në shtëpi tani se do kthehem te ajo ose ai. Sa njerëz rinë nëpër lokale se s'dojnë dot partnerin, po. Ndërkohë që për shembull ne jemi gjithkohë në shtëpi bashkë dhe na duket shumë normale dhe kemi qejf të rrim bashkë. Ajo është. Se ne duam të rrim bashkë. Ajo s'do të bësh shtëpia si burg pastaj që do kthehem në shtëpi, ajo të verë pastaj. Pra edhe jashtë, njerëzit janë Depp dhe në gjyq. Po. Që gjitha aktor miliona, miliarda, ke parasysh, është burg shtëpia, kur se ke marrëdhënien apo. Ajo është merr, ma mirë ndao, ik se cilin punë vet. Po pra ne po them që kanë të bëjnë, do thënë jashtë, e kanë më të thjesht, e kanë kaluar atë momentin e paragjykimit dhe i zgjedhin njerëzit siç duan vetë. Pra nëse s'm pëlqen, unë ndër personin në shtëpinë. Pra unë nuk është se rri në kamp. Se nuk pëlqen personin në shtëpia. Për shembull, ne atje kemi nuk kam unë me i shok, për shembull ai duhet të kuptoj me të gjitha, se s'kupton me të gjitha. Kena shoqni për kamping, kena shoqni për dreka darka, kena shoqni që ikim bëjmë udhëtime gjëra të tjera, biseda të tjera, pra jetë i ketë ndame. Patjetër. Morën tash një njeri që se ka lidhje me atë me çu me fletë në çadër, sa i thot ku e të mpru këtu? S'kena lekë sa unë do ta provoja. Ajo është, kena i çift pastaj, janë australianë ato, burrë gru, më të mëdhej se nën mosh, që e kam bëj shumë biseda të mira me të, ai është psikolog i burri. Shumë i saktë. Është holandez me origjinë nga Holanda. Ka kalu shumë situata në jetë, domethënë vetë edhe është bërë psikolog, po shumë i saktë. Ai të bëj terapi, pa të bëj terapi la le të thash. E bëjmë biseda shumë të thella me të, kënaqemi, të qeta, avash. Pim një gotë birë. Edhe me ato dalim kamping, i morëm gjitha, ç'os morëm me vete domethënë. Rrim 3-4 ditë, kënaqemi, për shumë qetësi, shumë chill, shumë rahat. Pastaj kthehesh në ritëm se robi të gjithë, s'mund të rish gjithkohon. Ajo është pjesa ime preferuar kur je qetësuar. Edhe pastaj frup. I pal rroba aty, me zjarrin, gatuj aty, je komplet i shkput nga stresi, nga ritmi i çmeni jetës. Kështu e kam jugun e Shqipërisë. Por në jugun e Shqipërinë nuk
jemi të këto, patjetër që shkojmë edhe të këto vëndet që shkohet me shezllona, me kështu, po e gjithmonë e kemi shijuar në fshat. Nuk e kemi shijuar... Po, si e keni edhe mundësi, se keni venin atje. Po, prapë është fshat, e kupton, si fshati. Ku me e gjep? Nuk është të pëthe, dhe edhe për fëmijët që luajnë aty në bache. Se edhe në komplekse gjona, të më dhënë, ai tjetër e ka mua me Airbnb, dhe më bë parti dhe i 5 mesi, ty del dhe shpia ja shpërdorimi, ti e ke ble, i ke pirdu lekat shpi, njët me të vinë këto, bëjnë foto për Instagram, bëjnë aheng për Instagram, hajde. Dhe gjithmonë kur duam të karikohemi... Se vinë gjithë sezon, kur do bësh plazhin dhe atje marsë, që s'ka robe, mars nuk bëhet. Kur duam të karikohemi, themi do ikim. Do ikim, do zhdukemi. Edhe ndimër shumë bukur. Po është bërë ritmi ku do në botë është bërë shumë i shpejt. Pra ne kanë ardhe këto strese, këto gjëra. Po këtu është edhe shumë i vështirë escape, se nuk ka shumë vënde për të, si thuhet shqip, për të zhdukur. S'ka shumë... Për të arratisur. Edhe mundësit nuk janë shumë, dhe më thënë se standarti, rrogat, janë gjithkush e përballon, se ka luksin, me zi, mlidhen lekët o lëllë. Me kalu mujnë, jo më me... Jo fëmijët, jo shpenzimet, jo... Si janë baziket, nuk janë sigurta. Po letë me nosh më për ekstra. Edhe i qik është presioni i mod që po e bone ti pushimin këtë lloj forme, të gjykoj thos pasa lekë, kupto? E ka psedra. Musmani, po ka shumë njerëz që ndikohen, shumica njerëz ndikohen nga kjo lloj gjë. Disa herë për shembull ne... Kjo problemi. Pra duhet me thy këtë lloj standardi që edhe ti, e dikush tjetër për shembull që shifet nga njerëzit, duhet me... Është okej me përdor i pal shapka lale, është okej me përdor i pal plaçka, se kanë fare. Po pra, po vejnë presion njerëzit, them. Unë e di që se ke ti ose unë se tjetri e tjetri, po vejnë presion. E di. Që kur zbret poshti, duhet të rregullohesh, i gos për shembull, me ble bukën, do të rregullohet lyet se më shohin mu, po le të shohin. Jo po s'm pëlqejnë, po kurrë mos pëlqejshin. Të rregullohem mund, stresohem mund me të rregullu pamjen ty, se ajo pamja jote, jo pamja ime, unë s'qom. Ajo krijohet kalimin e kohës me konfidencë. Po pra, po sepse dhe unë kam pasur si ndjesi derisa... Po pra, po shoqëria që të vën presion. Se ka vetëm Shqipënia, ka gjithë Ballkani. Po. E vërtet. Njëta gjë që dhe ne. Shpe mentalitet. A ne i pal tuta, i pal aks. Dele i tjetëri aty në supermarket, du me blej këto gjojnë, thotë, futit lidh me flokut bishtë. Unë shoj bëde këto. As nuk më intereson fare. Ka ndryshu, gëgja, ka ndryshu dhe këtu është gjë e mirë, ka ndryshu, s'ka presion kot. Dhe me thënë, unë se ka me qef me thënë drejtën, sepse më lodh nga vapa, lodhem, që të marrë për shumë çadrën edhe shezllonat tonë, edhe shkojmë, e bëjmë shumë shpesh, po unë kam qef për shumë që ta bëj pas dite këtë. Se gjatë ditës është shumë e lodhshme, nuk është se ka këtu beach bar ose kështu që janë në mes të asgjëje, më kupton? Këtu janë zakonisht me... Da, se kam problem, ka shumë veta për shembull që thonë, je po s'dal tu se më njohin njerëzit, s'dal ke liçeni, këtu s'dal tu. Le të njohë